Lajmet shkruajuese nga industria e makinave këtu në Shtetet e Bashkuara vazhdojnë. General Motors, prodhuesi më i madh amerikan i automjeteve, thotë se nuk do të ripërtëri marrëveshjet me nëndekët e saj, duke mbyllur kështu mbi 100 pika shitje në gjithë vendin. Ky lajm vjen një ditë pasi rivali më i vogël i kësaj kompanie, Chrysler, njoftoi se do të mbyllte rreth 800 pika shitje muajin e ardhshëm. Kjo është një ditë që Stanley Balzekas nuk mendonte se do të vinte ndonjëherë. Mbyllja e kompanisë së tij, një nga pikëshitjet më të vjetra të Chryslerit në Chicago. Ata nuk duan që ne të vazhdojmë të jemi pikëshitje e Chryslerit. E kam të vështirë ta pranoj se ka ardhur koha. Time has come. Lajmi erdhi përmes postës në një letër të shkruar me gjuhë zyrtare që e bëri vajzën e zotit Balzekas të ndihej shumë e zgjënjur. Është turp t'ia dërgosh këtë lloj letre dikujt që ka qenë në këtë biznes për 90 vjet. Por kjo pikëshitje është vetëm një nga viktimat e industrisë së makinave. Të enjtën Chrysler i njoftoi rreth 800 prej 3200 pikave të tij të shitjes se do të mbylleshin deri me 9 qershor. Të premten 1100 pika shitjesh të General Motors morën njoftime të ngjashme. Paul Taylor nga shoqata kombëtare e shitësve të makinave thotë se mbylljet e këtyre nëndekëve nuk janë të papritura. Tremendous loss of market share by both. Chrysler dhe GM kanë humbur një pjesë të madhe të tregut gjatë dekadave të fundit. Ndjehem në pozitë të keqe. Jack Fitzgerald është pronari disa pikave të shitjes së Chryslerit dhe GM-it në Maryland. Ai nuk ka hequr kur një punëtor nga puna, por kjo gjë mund të ndryshojë së shpejti. Kjo nuk është e nevojshme, sepse nuk do t'i kursej gjë Detroitit. Por eksperti industrisë John Casesa thotë se shkurtimet do të ndihmojnë në ulljen e konkurrencës mes shitësve për blerësit e makinave. Thousands of smaller less profit. Është më mirë të kesh më pak pika shitjesh me fitime më të mëdha sesa mira pika të vogla që fitojnë më pak. Shkurtimet do të preken rreth 25% të gjitha pikave të shitjeve të Chryslerit dhe GM-it në të gjithë Shtetet e Bashkuara. Ekspertët e industrisë paralajmërojnë se nuk do të jetë e habitshme nëse çmimet e makinave rriten.